Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në kanalin tim. Sot më keni detyruar që të bëj një tjetër video, një video që nuk e kam bërë se ndërkohë kam edhe dy punëtarë që po merren me tualetin dhe po e rregullojnë. Dhe po thoja që më keni detyruar të bëj një video, të cilën un kam provuar me të drejtën ta bëj shumë herë, që është modeli videove prank. Por gjithmonë qesh, më vjen shumë për të qeshur, nuk jam mbaj dot qeshur, edhe dështoj. E kam provuar shumë herë me Mauricion, por nuk e kam provuar asnjëherë me Evën. Dhe kësaj radhe në një foto që unë kisha postuar në YouTube, ju më keni shkruar bëj një prank Evës, edhe bëj një lyrics prank. Kështu që e mora mundimin, e kam gjetur një këngë, shumë ka ca fjallë këtu që unë edhe Eva kur nuk i përdojnë me njëra tjetën dhe madje jam e sigur dhe Eva, po edhe unë kur nuk i kemi përdojnë asë me shoqe tjera, se nuk e kemi këtë loj mënyrë komunikimi. Po gjithsesi, nuk e di se si Evës do t'i duken, unë do t'i filloj të t'i shkruaj në WhatsApp, kështu është pranku i sotëm. Po para se t'i filloj t'i shkruaj, do t'ju them që unë sot u zgjova në mëngjes, i thashë Evës bëhu gati sepse do shkojmë do ndrojmë makinën. Kjo makina që morëm, që ju e keni parë videon, nuk është se po më pëlqen shumë, edhe do të marrim një tjetër me të njëjtin çmim, diçka e tillë, pak rëndsi ka. Dhe i kam thënë Evës bëhu gati, por ka shumë kohë që ja kam thënë Evës, ka shumë kohë që ja kam shkruar dhe nuk i kam shkruar më. Do ta shikoj se sa kohë kam fiks që i kam thënë. Ndërkohë po flasim punëtorës këtu te unë. I kam shkruar që në orën 1:30, ora tani është 4:10. Edhe Eva nuk ka reaguar fare, unë do filloj të i bëj një screen recording, do ta regjistroj të gjithë bisedën me Evën, kështu që fillojmë edhe do t'i shkruaj këngën ndërkohë. Para se ta nis, Eva nuk i mendoj vërtet këto gjëra për ty. Njerëz më falni. Okej, fillojmë. Strofa parë është kënga Rezarta Shkurtës, Budallaçke Vogël, edhe strofa parë është Ty të kisha motër. Eva, dua të flasim, do t'i them në fillim, dua të flasim. Këtu je? Finish. You finish? Okay, thank you, Suresh. Bye. Okay, ikët. Okay, shkuar ti qa ka aprit. Tani do... Tani do përdo të shkuar, ty të kisha motër. Filon, ty të kisha motër, brënda zemrës time, rrugëve të këti qyteti, mikës më kuptove, mikës më besove. Ty të kisha motër, brënda zemrës time. O, zoti madhe, si që ishtë poskuqem tani. Brënda zemrës time, rrugëve të këti qyteti. Qyteti. Ja qova këtë. Nuk, asë njerë nuk jam shumë sentimentale, pa asë njerë nuk jam edhe që të ofendoj ose të zihemi. Edhe kur kemi patur kështu diskutime, Eva është online, edhe kur kemi patur diskutime, gjithmonë jemi ullur, kemi folur, o vjen Eva këtu, ose shkoj unë të Eva, edhe flasim gjithmonë për gjërat që duam t'i rregullojmë ose duam t'i kemi ndryshe. Sto këtër. Po shkruat. O, zotë, jam ka siklet, jam shumë siklet, nuk e dija më besoni, po jam... Ke vendos të më shprej është dashurin, thot Eva. Këtu për jullë dhe bisedën. Ke vendos të më shprej është dashurin. Mikes më besove. Mikes më besove. S'më kuptove, s'më besove. Për e shkuaj të dyja njësë. Mikes më besove, presje s'më kuptove. Botës time ju largove. Eva do thot kjo ka shkaluar. Largove. Po ja korrigjoj, se unë ja korrigjoj qitë më fjallit që shkaj ka pin. Po mërë Mauricio. Rico, po i bëj pranku në Evës, kështu që ikë se më duhet telefoni. Hajde, qa. E përzura dhe burin vazhdoj me Evën, qëfar do në shkruaj. Qa po thua o adis? Fatin, vazhdoj me pjesën tjetër, fatin vetë kërkove, e djallëzuar vuaj, dhe abe moj e djallëzuar, që të nxaj pak si, jo si poezi, me djallëzuar vuaj, betëm dy të huaj. Betemi dy të huaja, për ja shkruajon, betemi dy të huaja. Dy të huaja.
Vjen ju pjesë tani, bas kësaj, po pres nërko që Eva shkruaj, s'po të marrë vesh, thot. Po pëse s'pyet për shumë, pëse më shafe, pëse më se kështu. Oke, vazhdoj me pjesën tjetër. Nuk mund ta besoj, as jo nuk do ta di, nuk do ta dija. Dija. Vazhdojmë budallaçke vogël. Eva më falë, budallaçk. O zotë sa turp. Budallaçk e vogël. Nuk të shkon ty trahtia. Nuk të shkon ty trahtia. Se po shkoj edhe me gabim e njerë. Po më dridhen duar, do një është që më keni ditruar të bëj. A do ikim të ndroj makinën që janë këto? Ju thashë në sot do t'ikim të ndroj makinën. Edhe Eva është bërë gati, ka që në një e gjysëm. O gotë smirje. Vazhdojmë. Më dalë është rrita një e vetme. Vazhdojmë rrita një e vetme. Mëndje madhe vuaj. Vuaj. Tja heqë të presje se duket si këngë të mamë. Të gjithë ju që e shikni këtë video, ju lutem më sugjeroni prake më të... Po më merë telefon. Po më merë në telefon. Po jam byllë, se më iku dhe screen recordi. Tani që të mos ta kuptoj, do t'i them, mund të shkruash, mund të sqarosh me fjalë. Hape telefonin, thot. Qa ke, edhe unë përshkaj mund të sqarosh me fjalë dhe vazhdajmë. Meriton harimin. Meriton harimin. Meriton edhe harimin edhe dënimin. Dënimin. O zot, filloj një strofë tjetër. Unë s'po të kuptoj, thot. Vazhdoj me këtë pjesën tjetër. Bukuria mike nuk është absolute. Konkurenca shancin e vetë. Para shuta jote, ndoshta dhe nuk hapet, vetës bënë më shumë kujdes, dhe shkaj gjithën këta. Bukuria mike, nuk është absolute, absolute, konkurenca, pa lidhje fare konkurenca, shancin e vetë, shancin e vetë, parashuta jote, po kjo me parashuta njerë, se që lidhje ka parashuta jote, ndoshta edhe nuk hapet, ndoshta edhe nuk hapet, hapet, vetës bën më shumë kujdes, vetës ti bëj më shumë kujdes, po ja them kështu se si pa lidhje, vetës ti bëj më shumë kujdes. Seriozisht, a disë mirje, vërdojmë. Dhe, osat, kjo është më rënda dhe do të shkruaj dhe çdo ditë tani, që kalon, ty të urej. Eva më falë, Eva më falë, është të thjesht një prankë. Okej, këtu mund të shpërthej Eva. Që e ke këto, që ka ndodhë, më thot, që ka më bërë o gocë? Nuk reagon e Eva, fari, ju kam thënë që Eva është rehatë, nuk shqetësohet. Që e ke këto, që ka ndodhë, vazhdoj dhe, nuk mund të besoja, jo nuk... Të besoja, jo nuk mund të dija, jo nuk do të dija. Tja shkruajmë këto, jo nuk do të dija. Ja që më keni detyra të bëj, Eva nuk flet, nuk po përgjigjet, është online edhe nuk më këthem përgjigje. O më që ditë, thot. Lëri këto tani, po hajtë tikim, qa pate? Eva, qa pate të zuri vapa? E vërtet, po është një prank. Okej, mua më bari dhe kë, nga që ti shkruaj më? Vazhdojmë dhe jenë nga fillimi. Ty të kisha motër,
Eva, po nuk e kuptove dhe këtu që është prank, nuk di çfarë të them brenda zemrës time. Po më mbaroi dhe kënga më, Eva. Po më merr në telefon. Nuk do t'ja hap, okay. Vazhdojmë me pjesën tjetër. Fatin vetë kërkove. Fatin vetë kërkove. Hape telefoni. Fatin vetë kërkove. Botës time ju largove. Botës time ju largove. Qa janë këto mesaje pa kuptim? Ok, po e agravoj situatën. Buda laçke vogël. Nuk të shkon ty tradhtia. Shkon ty tradhtia. Që të mendoj çfarë ka bërë ose çfarë ka ndodhur. Nuk shkruan njerëz, nuk shkruan. Nuk më shkruan. Po vi lart. Sot nuk qen ke mirë. Po vi lart, sot nuk qen ke mirë. Pritëm bluderën se ishin punëtorët. Vazhdoj unë, meriton harimin, meriton harimin e gjithë ditëve të mija. Po e shtoj dhe një pjesë. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Po që s'besoj me se s'pot marrë vesh? Që kam ndodhur? Po s'kep se bësh traftare me mua, ka që shumë e thjesht. Nuk të shkon. Kusht traftia, pra më thua kusht traftia, ju unë të shpjegoj. Unë më ndje fajn. Unë më ndje madhe. Po, ti e me se... sot ti apo të kapi fama i këve ti. Se s'pot marrë vesh, unë më ndje madhe, që kam bërë për më ndje madhe këtu? Fajn, po i kam më famë, që po fjetë në fjallet e njerës, dhe unë këtu në shpime e ty që ditë. Po ja, ti madhe je pra, po ti madhe, ka i në shtëpi tënd atje. Wow. Ti tani se e kam vendosur Evën këtu, rregulloj kamerën, edhe Eva, një minutë. Që tani du t'ja për shtypjet për lojë që më bëre? Ullu se nuk dukesh. Dhe t'ja për shtypjet, si unë djeve. Si budo latë që ke vogë. Kështu ishte titulli këngën. Po mi më... Do ta... Tani një gjë nuk kuptoj unë, si ka mundësi ti, nuk arritet do ta kuptosh unë përsërisja të njëta gjëra. Po nuk dukesh në fjallë pa kuptim. Ishte shumë fjalë pa kuptim, për edhe dhe qaja, po mirë se ki... Edhe në një ca moment e vini dhe për të qeshur. Me dhe me nga telefon ti hiq. Dhe shështator të hapje derën. Po mirë se regulloha që kamerë. Po mirë, e parë një mos më mori mundja fare që Eva do vinte lartë. Po edhe ma mori me së ndërkë se ne gjithmonë kur kemi ndonjë një mua betë kështu, gjithmonë flasim. Po që të shatoja, kur të thash të urejsh, jo, ti të përqeshur, se s'po kuptoja. Po, si mu të të vjetë përqeshur, të më thuash si mua të urej, mua së vjetë përqeshur. Okej, unë po, në me thënë, më vjetë përqeshur se ishi fjallë pa kuptim, se tani kemi pasu më për para diskutime, po ka i qënë diskutim, shiko se unë jam mërzit për këtë gjë me ty, po të ishi pa kuptim, unë zdiha ku të kapesha me ato. Po mi, kur të tjeti të urej, me haresën, me botën, me parashutë. Shumë këngë që diqme, po nëse ishte vetë nga këngë që mund të bëjë kështu për shoqet. Okej, okay, falem dirit. Shumë falem dirit. Do të ashtë përblej. Po ti nuk di të bësh prakë. A të mos e... Ti nuk ke kamer? Sepse kam. Ke kamer? Well, po mirë. Kam edhe kamer, kam edhe bashkëpunëtor. Bashkëpunëtor? Po.
Mos harroj që jemi 5 vjeta këtu zemra. Okej. Se cili, se cili mund të bëhet? Bashkëpunëtar. Mund bëhet bashkëpunëtar. Okej, ky ishte një kërcënim nga Ana Evës. Do ta mbyllim këtë video apo do t'i marrim me vete të shikojmë makinën? I kem shikoj makinën edhe e mbyllim atje video? Okej, hajde. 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 Bëre bruj. Stop. Where are we going? Home, Adel. Home. Adel. Adel, home. Yes. Okej. Po shkëm të ndryshoj makinën, erdhëm të zyrat, pritëm ndërko pak. Po tani nuk e di. Do i kem tek shpia pronarit, po thot. Më në maj peng. Jo, jo, së në maj peng. I am waiting, you tell me what's up, you're coming anytime. Ah, sorry, I didn't write you. No problem. Nuk ish kujta që këtit se po i bëja prank zonjës. Ka? Hi! Nisa, brother Adel. Elhamdulillah, kef halek? Alhamdulillah. Gjiblu mango baje a Muhammad. What are you doing? Mango. Wait, atë e prit t'ju tregoj mango njerës. T'ju tregoj mango, zbita. Can I go? No problem. No animal? No problem. No, se mos Adel do një kafsh. Po shkojm të marim mango nga Pema. Mango. It's good? Good. Okay, thank you. Po pse i kuaj? Që e lau mo i shkret, i sa i mirë. E shishin, më shkenej. No, it's no problem. Enough. Thank you. Jo, jo, mos e, mbaj. Oh, mo gjithë në një, mbaj. No more. Shishin, më shkenej. No, thank you very much. Thank you. Do t'na japja akoma më shumë. Ja, e gjitha është shpia. Yes? Thank you. More? Thank you very much, Shukran. Sa të mirë. Po thotë jemi në makinë se është super vap. Good, thank you. E gjetëm edhe makinën. Kjo është makina e re që do marim. Tjetra. E ta shikojmë nga brënda si është. Wow. Shumë, kjo është makinë. Wow. Nice. This is very nice. Ah, good. This car. Good. Yes. Not this. Yes, small. Yes, this is small. This is big. Yes. Wow. Eva të pëlqen? Yes. Ja, kjo është fix për neve. Shumë e bukur. Okej, ti kalojmë gjërat? Okej, hajde. Kështu në makinën e re, duam t'ju themi mos haroni të bëni like, share edhe subscribe, edhe koment nëse këto video ju kanë pëlqyer. Ishte video që ma kishit kërkuar ju, mos më shani. Edhe ne do ikim shtëpi tani se është ora 6 e mbasdites, kështu që shihemi në videon tjetër. Pafshim. Bye.